Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Eurotalks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë politikën e jashtme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Kosovës në erën presidenciale të presidentit Joe Biden. Por duke qenë se lëvizjet në Ballkan nga ana e diplomatëve apo dhe të ambasadorëve kryesor të saj në këtë pjesë të Europës juglindore kanë qenë të shumta, unë e kam cilësuar emisionin e sotëm ofensiv. Siva amerikane në Ballkan. Për ta zhvilluar këtë bisedë, un kam një panel me disa prej njohësve më të mirë të kësaj problematike. Kam kënaqësinë që në studio të jetë ambasadori Agim Nesho, i cili kam përshtypjen nuk ka nevojë për prezantim, megjithatë un po nënvizoj, ka qenë ambasadori i Shqipërisë në Shtetet e Bashkuara, por dhe në Kombet e Bashkuara. Zoti ambasadori, falenderoj që jeni me mua. Faleminderit ju. Atëherë, jeni dakord me një lloj ofensive të re amerikane në Ballkan për një zgjidhje të plot të problematikave që ka ky rajon të jetë problematik? Sigurisht. Shenjat e mësipërme janë një rikthim të vëmendjes në mënyrë tepër serioze për zgjidhjen përfundimtare të problematikës që ekziston në rajonin ton. Vendosja e personalitetit të tilla, të cilat janë generata që ka jetuar me problematikën e luftës dhe transformimit të Kosovës drejt një shtetit pavarur deri në 2008-ën e mvonë, njerëz që kanë punuar me nën presidencën Clinton edhe me sekretaren e shtetit Albright, që dihet që është një nga arkitektet e përkrajes së çështjes së Kosovës, zgjidhjes së konfliktit, dënimin e spastrimit etnik që ndodhi në Kosovë e tjera, dhe ka një rikthim të vëmendjes. Ky rikthim i vëmendjes duket që ka ndodhur qëm përpara, që në fund të viteve 2019 në marrëveshjen e Washingtonit, që presidenti Biden tha, trajtojni Kosovën si një vend pavarur. Në lidhje direkte nga New Yorku, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është drejtori i Kongresit panshqiptar amerikan, Zoti Uk Lushi. Zoti Lushi, ju falenderoj që gjetët kohë për të bashkëbiseduar me ne për qënë pjesë e këti paneli në emisionin Eurotalks. Faleminderit edhe juve. Zoti Lushi, si e vlerësoni ju faktin që aktualisht, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë angazhuar personalitetet e tyre ndoshta më të spikatur në Ballkan dhe në kryeqytetet kryesore. Pra, bëhet fjalë për ambasadorin e ri në Kosovë, ambasador të ri në Serbi, ambasador të ri në Bosnjë dhe sigurisht edhe dy të dërguar të posaçëm, zotin Escobar dhe zotin Matthew Palmer. Këto janë ndryshime ale administrate, sigurisht se administrate i vendos njerëzit që kuptojnë dhe zbatojnë administrate, ambasadori amerikan ashtu në Prishtinë, mirë po niveli i njerëzve dhe emrat e njerëzve që po vendosin në këto pozita tregon për një kujdes të veçantë të administratës Biden që të përdoj para përgaditjet për një ofensive cila unë mendoj që nuk do të dohë këtë vetë për këtyre të zhvillimeve të mba që janë në Europë, si edhe që kemi në rajon në Europë dhe naturisht edhe që të prezidentin Biden që t'i adresit ka që është jetë të brendshme. Por në vitin 2022, sigurisht që do të ketë levizje dhe jo vetëm në Kosovë, por edhe në Bosnjë e Cegovinë dhe mandej edhe më gjerë në rajon, në vizit cilat tashme veç po shpillohen për shemën në mes të unë lindor. Një gjë që më shqetson mua se Kosova sa më shpo që po kalën, po bëhet një qështje e ndërvashme për jashtë rajonit. Ne kemi humbur shumë kohë historike. Përplasit geostrategjike mes fuqive të mëdha edhe në rajonin tonë. Pikrisht dhe tash ajo diagonalja vazhdan prej Balkanit në mes dhe unë lindor, Greqi, Qipro, Turqi, e vazhdan edhe me Tutje dhe lidhet edhe me zhvillimet që pëndodhin me Kinën dhe në kontinentin Aziatik. Por edhe njëherë, këto levizje shpresoj që të tjenë levizjet e duhura për arsysë të gjithë ta njerës e njohin rajonin dhe kanë punuar në rajon, përfshirë edhe presidentin Biden. Mirë po mos të harrojmë edhe një çështje tjetër se zëvendës presidenti Biden në kohën Obamës ka qenë pashtu një farloj personi kryesor për Ballkanin dhe nuk ka pasur zhvillime kushe disa. Mandej administrata
e presidentit Trump e pati një përfaqësues special të presidentit, që është një nivel më i lartë në diplomacinë amerikane. Shpresoj që disi do t'i gjejmë zgjidhjet, por friga ime vetëm është se Kosova do të mbledhet kësaj radhe me zhvillime shumë të pasin me Bosnjën thashë edhe me zhvillime të tjera rajon. Po, në lidhje direkte nga Prishtina, është ish zëvendës ministri i punëve të jashtme dhe njëkohësisht ish këshilltar për çështjet e sigurisë të kryeministrit Ramush Haradinaj gjatë mandatit të tij në krye të ekzekutivit në Kosovë, zoti Anton Berisha. Zoti Berisha, ju falenderoj që gjetët kohë që jeni pjesë e emisionit Eurotox. Mirëmbrëma, falenderoj. Ju, zoti Berisha, e shihni këtë si një qasje rajonale të politikës së presidentit Biden për të zgjidhur çështjen e Kosovës en blok, duke marrë parasysh edhe problematikat që ka në Serbi, në Bosnje, pra kudo në rajon? Natyrisht që Kosova gjithmonë ka qenë në kuadër të çështjes rajonale në raportet që janë zhvilluar në to dekadat e fundit. Unë mendoj që tash kemë të bëjmë një ndryshim në kuptimin që kanë caktuar diplomat që kanë përvojë të madhe në këtë rajon, si që është ambasadori Hill dhe po ashtu edhe ambasadori Homier që është në caktuar në Kosovë. Pra nuk kemë të bëjmë me ndryshimin e politikave, por kem të bëjmë me një përcaktim të njerëzve që e njohin rajonin dhe natyrisht që presidenti dhe administrata kanë besim më të madh në njerëz. Po, dhe panelin ton e përmbyll gazetari i njohur në Beograd, Idro Seferi. I dashuri do të falenderoj për kohën që je pjesë e këtij paneli. Idro, mua më tërhoq që vëmendjen një deklarat e ish-ministrit të jashtëm të Jugosllavisë, Vladislav Jovanović, i cili teksa u pyet në një kanal televiziv sërb, se çfarë mendimi ke për ambasadorin Chris Hill, ai u përgjigj dhe e citoj: Chris Hill nuk është vetëm i vështirë, por nëse nevojitet, është shumë i vështirë, pasi ai bën negociata nën kërcënimin e përdorimit të masave të forta, siç janë sanksionet financiare, izolimi, apo edhe ndonjë lloj tjetër kërcënimi apo ndëshkimi. Pra, bëhet fjalë për një njohës mjaft të mirë të realitetit në Ballkan, por kryesisht edhe të raporteve Serbi-Kosovë. Si ka reaguar Beogradi zyrtar me emërimin e një emri kaq të njohur, e një peshe kaq të rëndë të politikbërjes se jashtme të shteteve të bashkuara? Natyrisht që emrimi i Chris Hill për ambasador në Beograd të shteteve të bashkuara të Amerikës ka qenë një lajm i madh në Serbi për faktin që është një emër i njohur në gjithë proceset e viteve të 90-ta, por është konsideruar edhe si një lloj ngritje e nivelit diplomatik, edhe pse natyrisht një pjesë e madhe e shohin Hill edhe si të afërt me shqiptarët në kohët kur duhet të mbronte të drejtat e shqiptarëve në Kosovë, por kjo pjesë që sësi lidhet edhe me faktin që para se të vinte Hill, pra patëm edhe disa incidente dhe disa përpjekje për të krijuar disa protestat të atyre që quhen lëvizje të djathta në Serbi në drejtim të ambasadës amerikane. Nga këndi i Serbisë, natyrisht që diplomacia amerikane ka më shumë punë në Ballkan edhe për faktin që këtu ndikimi rus dhe kinez nuk është i vogël, jo vetëm në Serbi, por në të gjithë rajonin, dhe në të njëjtën kohë ekzistojnë edhe ato problemet pra të pasgjidhura, siç është çështja e marrëveshjes me Kosovën në mes të Kosovës dhe Serbisë, por edhe çështja e Bosnjës, e cila është zgjidhur me një marrëveshje në vitin 1995 me marrëveshjen e Daytonit, por gjithsesi
Ka nevoj ndoshta për një rishikim, sepse shumë elementet të saj nuk funksionojnë. Të falenderoj, Idro. Zoti ambasador, doja të kaloja në një element që gjykoj që është i rëndësishëm. Janë dy mesazhe të presidentit Biden që i ka dërguar presidentit Vučić me rastin e ditës kombëtare të Serbisë dhe një mesazh presidentes Osmani pas zgjedhjes së saj në detyrë. Unë i kam këtu deklaratat e tyre, por për të përfituar në kohë doja të jepja thelbin e tyre. Presidenti Biden i thot Serbisë duhet të arrihet në njohje reciproke, ndërsa Kosovës i thot duhet të përballeni dhe të bëni zgjedhje dhe zgjidhje të vështira. Pra presidenti Biden e jep kuadrin në cilin duhet të funksionojë gjithë ky korpus diplomatësh dhe personalitetesh të angazhuara në Ballkan. Sigurisht, po unë dua ta nis që presidenti Biden është një faktor tepër pozitiv që gjatë presidencës së tij mund të zgjidhet edhe jashtë quajtur i konflikt midis Kosovës dhe Serbisë. Mesazhet që jep ai, dërgimi i delegatëve në gjithë rajonin e Ballkanit është për një zgjidhje që në fund fundit do të përcaktojë dhe legacinë e presidentit Biden. Është nga njerëzit në Senat, sekretari i Komisionit të Jashtëm, i cili ka luftuar deri në fund edhe kundër Clintonit për ta shtyrë, për të arritur në një zgjidhje të tillë. Prandaj unë mendoj që mesazhi i presidentit Biden është shumë i qartë, do të kalojë nëpërmjet negociata, nuk do të negociohet çështja e statusit përfundimtar. Domethënë këtu nuk do ketë dyshime dhe kjo është një garanci shumë e madhe që asnjë administratë tjetër, domethënë nuk e përfshinte të plot këtë. Duhet kemi parasysh që në 2016 me ardhjen e administratës Trump, presidentit Trump, ai kishte një filozofi tjetër që çdo gjë mund të negociohet. Dhe mënyra që insistoi edhe Biden në atë kohë është konsiderojni si një proces të mbyllur historik. Në këtë kuptim duhet arritur një marrëveshje. Janë mendoj që linjat e përgjithshme do të jenë ato të përcaktuara në vitin 2000 dhe me pakun e aktisarit paraqitja e çështjes në Këshillin e Sigurimit. Sigurisht do të ketë nevojë për të negociuar sidomos për çështjen e asociacionit, gjë që edhe qeverinë e tjera. Por mendoj që ajo që është shumë pozitive, që çështja kardinale e funksionimit dhe mbështetjes së Republikës së Kosovës është maksimale e garantuar. Po, Zoti Lushi, doja ta vazhdoja pak me ju. Në rast se do më lejoni, janë vetëm dy citime të shpejta. Presidenti Biden, presidentit Vučić, është e nevojshme të ndërmeren reformat e nevojshme për arritjen e një marrëveshje për normalizimin e plot të raporteve me Kosovën të përqendruar mbi njohjen reciproke. Ndërsa presidentes Osmani, mbështesim dialogun produktiv midis Kosovës dhe Serbisë dhe një marrëveshje të plot normalizimi që ne besojmë duhet të jetë njohja reciproke. Edhe ambasadori e nënvizoi, çështja e Republikës së Kosovës për administratën Biden është e dhënë një herë për gjithmonë. Ndërkohë, ju shihni një qasje të re të kësaj administrate për t'i dhënë një zgjidhje përfundimtare aksit Prishtinë-Beograd, duke qenë se e mban të ndezur të gjithë Ballkanin? Thelbi i politikave amerikane gjithmonë ka qenë i qartë. Amerika është sponsorizuesja e pavarësisë së Kosovës. Natyrisht që po të kishin pasur mundësi, ata do ta kryenin këtë punë vitin 2008 kur kanë njohur Kosovën. Problemi është vazhdimisht te Serbia. Dhe natyrisht në të smimi se Amerika është e gatshme të paguajë për këtë çështje, për arsye se për shembull ne kemi rastin e Tajvanit, me dekadat e tëra është një problem i hapur. Amerika e ka njohur si shtet, e mbron si shtet, mirë po ka një fuqi, për arsye se Amerika prap e konsideron një smim që e ka për një çështje politike të jashtme. Logjika dhe arsyeja njerëzore thotë se zgjidhja më e mirë, më efikase edhe për Serbinë do të ishte njohja reciproke Kosovë-Serbi. Kjo do ta stabilizonte rajonin,
do të kishte përfitime të jashtëzakonshme për vetë serbët, për Serbinë, për Kosovën, për shqiptarët, për krejt rajonin. Megjithatë, zoti Lushi, ndjes që ju ndërpres, absolutisht është e saktë, por lën në vullnetin e këtyre dy shteteve, të Kosovës dhe të Serbisë, nuk do ta njohin ndonjëherë njëra tjetrën. Dhe duket që edhe Bashkimi Evropian, që ne do ta cekim pak më vonë, nuk e ka fuqinë dhe autoritetin për ta zgjidhur këtë rebus, këtë nyje gordiane. A mendoni që shpata e Shteteve të Bashkuara të Amerikës do ta pres këtë nyje gordiane për t'i dhënë një zgjidhje dhe frymarrje tjetër rajonit? Shpresoj ashtu, mirë po përvoja deri tashme tregon se ka pasur një shtyrje të çështjeve, një shpresë, në vend se veprime. Prandaj po them që le të shpresojmë se ky ripozicionim në postë diplomatike i njerëzve, për shembull ambasadori Chris Hill, që siç e shpjegoi edhe Idris Eferi nga Beograti, shihet se pro-shqiptar nuk është pro-shqiptar, ai është pro-amerikan. Ky është një gabim shumë i madh që bëjnë njerëzit në Ballkan kur mendojnë se amerikanët ose njerëzit e fuqive të mëdha janë pro-serb, pro-shqiptarë, se ku diun ata janë pro-amerikan. Edhe natyrisht që duan ndihmojnë rajon. Mirë po, unë mendoj se Chris Hill në fakt ka paraqitur plan edhe të kësia për shqiptarët. Për shembull, nëse u kujtohet gjatë luftës në vitin 1998 ka pasur një plan shumë kështë të ambasadorit Hill. Me këtë nuk po duat të them që ai është antishqiptar, por po duat të them se Chris Hill është një lloj i diplomacisë vjetër të Holbrookut, një lloj bulldozer diplomaci, dhe unë po uroj që ai të ketë këtë çështje në Beograd, nga se Beogradi vazhdimisht po jep premtime, po miklon Amerikën, mirë po në anën tjetër ne kemi për shembull miliarda dollar investime të rusëve, kemi tash edhe investime edhe strategjike, edhe ekonomike, edhe bilbilin në disa raste edhe ushtarake kineze. Kështu që nuk ka tjetër zgjidhje me Serbinë përpos një vënje kundër murit dhe gjendet një zgjidhje e cila është përfituese për gjithë. Po, Zoti Berisha, duke qenë se Zoti Lushi dhe ambasador Nesho e përmendën emrat të cilët shkojnë në shkojnë si ambasador në të gjitha këto vendet që ne i përmendëm, në Kosovë, në Prishtinë, në Beograd dhe në Bosnjë, qoftë edhe emisarët, kanë qenë njerëz që e njohin Ballkanin si pakush. Folëm pak edhe për qasjen e presidentit Biden. Ju mendoni që ka ardhur momenti që diplomacia amerikane të marrë iniciativën, atë që ne e kemi diskutuar jo pak herë, për shkak të paaftësisë të Bashkimit Evropian për të qenë leadershipi në zgjidhjen e kësaj mosmarrveshje të stërzgjatur? Po, sigurisht që po, ne kemi pasur gjithë procesin prej rambujese tutje dhe Chris Hill ka qenë një ndër protagonistët kryesor. Por kjo nuk është diçka individuale, është një proces i cili ka evoluar dhe ashtu si që tha Zoti Lushi, prej opcioneve ma pak voliqme për Kosovën, ke marrë në opcionet përfundimtare të pavarësisë Kosovës. Për fat keq, Bashkimi Evropian ka qenë më i ngadalshëm dhe më hezitues, kështu që shpesh herë ka qenë edhe frenus sa i përket iniciativave amerikane, si që dihet edhe shpallja pavarësisë është bërë me insistimin e presidentit Bush, sepse Bashkimi Evropian vazhdimisht gjente arsyetimet vonesave. Unë mendoj që presidenti Biden duke qenë pjesë e këtij procesit prej kohës kur ka qenë në komisionin e jashtëm kryesues i saj, deri me tani ka gjithë historinë e njohurive dhe gjithë njerëz të duhur për ta përmbyllur këtë proces. Pikërisht, këtu doja të ndërhyja pak, Zoti Berisha, ju e përmendët, pra janë njerëzit e duhur që implementojnë politikën e duhur. E kam gabim? Besoj që po, besoj që jeni në rregull, nuk e keni gabim, po jeni në rregull dhe besoj që ajo do të ndodhë. Samiti ose takimi i sekretarit Blinken me përfaqësuesin evropian Joseph Borrell. Shpresoj të jetë, po, Joseph Borrell, shpresoj të jetë një shtytje përpara, edhe pse që nga koha e Solanës Bashkimi Evropian, them drejtën, nuk ka pas ndonjë figurë e cila ka pas peshë
dhe ka pas ndikim në brenda Bashkimit Evropian, siç ka qenë autoriteti Solanës, po edhe më gjerë, kështu që roli Bashkimit Evropian edhe në këtë aspekt ka qenë hoxha i zbehur. Unë besoj që ky proces vitin tjetër mund të merë kohën ka finalizimi, por natyrisht kjo është një situatë cila mbaret prej shumë faktorëve. Absolutisht. Idro, duke u përgatitur për këtë emision, më të rogjë vëmendjen edhe një detaj. Presidenti Vučić në një nga agjensit njoftohej që kishte edhe njohje personale me sekretarin e shtetit Anthony Blinken, madje i kishte dërguar edhe një mesazh në momentin që ai ishte zgjedhur. Kishte marrë përgjigje me dorë nga sekretari Biden, ku e falenderonte për urimin, por thoshte njohjen reciproke mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe i pyetur nga gazetarët, presidenti Vučić nënvizoi, ishte një mesazh fantastik në rast se do të heqim pjesën e Kosovës. Pra, duket sikur presioni nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është në rritje dhe presidenti Vučić flet vazhdimisht për presion në rritje, por ai thot qartë dhe prerë, ne nuk do ta njohim atë që ai e cilson Kosovë dhe Metohi. Pa tjetër që presidenti Vučić, por edhe gjithë Serbia, kanë pasur një histori tjetër me Amerikën deri para disa vitesh, por çështja ka ndryshuar viteve të fundit që nga kontaktet me ish-presidentin Bill Clinton e deri tek këto momente. Natyrisht, Serbisë i ka lëvërdisur më shumë politika e Donald Trump se sa e Joe Biden. Vučić njihet edhe me Joe Biden për shkak se si atëherë zëvendës president Biden kishte qenë disa herë në Serbi, por mund të them që për ta kuptuar situatën, unë besoj që çështja e Kosovës dhe Serbisë nuk mund të zgjidhet pa praninë amerikane dhe kjo besoj që do të ndodhë dhe pse procesi kur është zhvendosur nga OKB-ja për shkak se para pavarësisë Kosovës kishim diskutime dhe dialog brenda proceseve që udhëheqeshin nga organizata e Kombeve të Bashkuara është tërhequr më pas në BE për arsye që të shmangej edhe Rusia por të ulësh intencionet dhe të gjendej një marrëveshje e cila më pas ndoshta do ta mundsonte një ulse për Kosovën në OKB, por nga letrat që kanë qenë të presidentit Biden, kuptohet që edhe Kosovës ja ka quar një mesazh në të cilin thotë se megjithatë mund të ketë disa zgjidhje jo të lehta. Pra, natyrisht që Amerika besoi se mbështet fuqishëm pavarësinë e Kosovës dhe se gjitha këto emrime tregojnë se do të ketë një vazhdimësi dhe shumica e bashkëbiseduesve këtu thanë që mbase do të jetë vit i arshëm një vit më dinamik për çështjen e Kosovës, gjitha edhe reagimet për incidentet në veri të Kosovës nga Serbia, madje edhe ato fluturimet me avion mund të fusë në një rrjedh të parafushatës, siç jemi mësuar ta shohim në për shumë vende të Ballkanit, pra të asaj të zgjedhjeve që do të ndodhin në muajin prill. Për shkak se jemi mësuar që të kemi të paktën një vit përpara. Pra, me sa po kuptoj, Idro, ju po nënvizoni mesazhin që mund të ndodhë kjo, brënda vitit do të ketë zhvillime dinamike, por jo përpara zgjedhjeve presidenciale të prillit, ku do kandidoj sërish presidenti Vučić, apo jo? Ishtë Vučić do të duhet shkoj si president, për shkak se i përfundon mandati dhe njëkohësisht vitin e kaluar kur kishte zgjedhje parlamentare në atë kohë në Serbi opozita pati bojkotuar zgjedhjet dhe janë duke ndodhur edhe disa zhvillime paralele, diskutime me insistimin e Bashkimit Evropian në parlamentin e Serbisë në mënyrë që të sigurohen zgjedhje të lira dhe demokratike dhe sidomos një hapësirë më e madhe në media për shkak se në Serbi një pjesë e madhe e mediave janë mbështetëse të politikave të presidentit Vučić, pra mund them është mbi 10%, dhe kjo e shtyën Serbinë që të mos ulet në diskutime serioze, mendoj që edhe i lëvërdisin disa incidente në mënyrë që ta shtyë paksa procesin. Por gjithsesi, prania amerikane edhe për Serbinë ka qenë shumë
e rëndësishme. Unë kam qenë kur është hapur zyra e agjencisë për zhvillim Amerikanë në Beograd, Vučić pati thënë që ky është hapi më i madh që Serbia ka bërë me Amerikën që në 120 vitet e fundit në marrëdhënie diplomatike dhe është një nevojë vazhdueshme e presidentit Vučić, sidomos kur ka qenë Trump, por edhe më përpara që në Beograd ta ketë gjatë mandatit të tij një president amerikan për vizitë, për shkak se mbi 20 vite asnjë zyrtar i lartë amerikan në këtë nivel, pra asnjë president nuk e ka vizituar Serbinë, dhe këto mund të kishte edhe një mesazh pastaj shumë të qartë për njohjen, por edhe për ato që mund të quhen kompromise për ta rregulluar. Po, të falenderoj Idro. Zoti ambasador, ju e përmendët pak më herët, erdhi momenti. Presidenti Biden në mesazhin dërguar presidentes Osmani nënvizon dhe për të qenë më i sakt, ju unë e di se ky objektiv, pra gjetja e konsensusit, do të kërkoj fleksibilitet dhe kompromise të vështira për gjatë rrugës dhe Shtetet e Bashkuara do të jenë partneri juaj në çdo hap. Presidenti Biden për presidenten Osmani. Mendoni që mbetet çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe Nyja Gordiani që e përmendëm pak më herët? Sigurisht, mendimi im ajo është, edhe nuk është vetëm mendimi im, por edhe shumë analistëve të tjerë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse ajo jo në kushtet që insiston Serbia për të njohur asociacionin, por qeveritë e para në Kosovë në 2000 e mos gaboj 13-ën patën një aprovim të asociacionit që e hodhi poshtë edhe gjykata kushtetuese. Këto janë termat që do të diskutohet. Çështja e fleksibilitetit edhe sa shpejt ofron Serbia një njohje reciproke, sigurisht do janë termat që do të diskutohet, për arsye sepse projekti ndarjeve të kufirë është një projekt i cili nuk është pranuar nga Europa dhe duket që kësaj është mbyllur kapitulli i mbyllur. Nga ana tjetër, do me thënë, ardhja e negociatorve të këti nivelit, cilët e njofin realitetin që nga fillimet e ti, po, së dyti që reflektojnë atë konsensus të gjërë që ka fituar Kosova në politikën amerikane, se nuk ishte kollaj që një vënd i privilegjuar gjatë luftës ftohtë i ndihmuar mbi 63 miliard dollar, një vend që kishte një politik të baras larguar nga fuqit lindore dhe perëndimore, të ipej një zgjidhje të tillë, po për Kosova, për vetë ngjarjen që u zhvillua në Kosovë, por edhe mënyrën se si reflektoi klasa politike e opinioni publik në Kosovë e tjera, e fitoi këtë mbështetje nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe kjo duhet qorë. Mesazhi tregon këtë gjë, që Bideni, do më thënë, kjo është pika që ne nuk do negociojmë, ne do jemi me ju gjatë gjithë kohës. Absolutisht. Por, atë që duat të them, midis negociatorve, që më bën përshtypje, është Jia, ishë ndimës asistent sekretari o state gjatë kohës 2017, që ka ardhë dhe në Shqipëri, u morën me negociimin e partive politike. A i ka patur një takim në Beograd dhe ka qenë nga ata të parët, që i ka thënë me drejt për drejt prezidentit Vučić, ju nuk mund të qëndroni në dy karige. Do më thënë, problemi tashmë është që sensibilizuar për arsye se sërbët, që nga 2007 gjithmonë ka patur një politik bara larguar nga fuqit e mëdha, duke përfshirë Rusinë, Kinën edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tani, aspirata e tyre që ndryshoj percepcionin e perëndimit që duhet futet në Bashkimin Evropian, sigurisht duhet të deliver, duhet të japit diçka. Dhe unë mendoj që kjo është pika ku sërbët do kryqëzohen, o duhet të zjedhin perspektiven e tyre, ose pasaj në të kundërt edhe zgjidhja që do vi nga perëndime, sigurisht do të ketë një drejtim tjetër. Zoti Berisha, doja ta vazhdoja për para se të kemi një hapësirë të shkurtër fare publicitare. Ju mendoni që çështja e asociacionit të komunave me shumicë serbe është nyja gordiane
e cila po e mban peng një njohje reciproke mes të dyja vendeve dhe duke qenë se presidenti Vučić nuk çedon, ndërkohë që edhe zoti Kurti dhe zonja Osmani nuk çedojnë në këtë pikë, duket sikur do të jetë një flet që do të vijë nga Shtetet e Bashkuara për të firmosur nga të dyja palët. Po shini procesi i pavarësimit Kosovës i njohur me pakun e Atisarit është bërë dhe me pajtimin e grupit kontakti duke përshirë dhe vetë Rusin është vendosur në atë njërë që të pajtuan gjitha palet dhe pikrisht edhe ato provizionit e Atisarit janë vendosur në supozimin e pajtimit të Rusis. Dhe ma vonë, Rusia është tërhjekur dhe provizionet kanë mbetur për Sërb, derisa Serbia dhe nuk kanë, jo vetëm që nuk kanë njohur shtetin e Kosovës, dhe Rusia nuk e njeh si pengesë për OKB, por ato bëhen edhe pengesë të shtetë formimit plot të Kosovës. Kështu që Kosova duhet jetë kujdesshme edhe sa i përket asociacionit si një marrëveshje e veçantë. Dhe në qovë se ajo marveshje bëhet si e plot në kuadrë të një marveshje ideale, po pikrisht, atëherë duhet gjetur modalitetin që ajo asocian jenë të mos prek funksionalizimin e shtetit Kosovës dhe natyrisht shqiptare duhet të dinë që nuk mund të jenë pjesë e bashkimit evropian pa plotësu standardet cilat janë para para për minoritetet, në këtë rast për Serbët. Dhe ju mendoni, zoti Berisha, që po afron momenti kur do të ketë një qasje të tillë mbas kësaj ofensive të re të diplomatëve amerikanë, ndoshta më me shumë eksperiencë se çdo herë në historinë e politikës jashtëm amerikane në rajonin ton? Po është shumë vështirë për të thënë, unë dy vite, po tre vite më parë, tash në një takim me diplomatë me peshë evropian më shtonë që mbrena vitit do të kryet marveshja dhe ata kanë qenë sigur që do të kryet dhe nuk ndodhe asë një përparim. Ta është shumë e vështirë me dhonë si supozime për afatin apo për mënyrën se si do të zgjidhet, sepse tu ma shumë varet prej Rusisë se sa prej vetë Serbisë. Po, zotrinj, më falenderoj sinqerisht për këtë pjesë të parë të emisionit. Të nderuar shikues të Euronews Albania, po shkëputemi për një hapësirë fare të shkurtër publicitare për të rikthyer me pjesën e dytë të emisionit Eurotalks. Mos u largoni. Të nderuar shikues të Euronews Albania, rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit Eurotalks, ku po flasim për politikën e jashtme amerikane ndaj Kosovës, por edhe më gjerë ndaj rajonit. Ambasador Nesho, ju e përmendët, por unë doja të ndalesha me një citim të Gabriel Escobari, të cilin të gjithë e njohim, është i dërguari i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në rajon. Ai shprehet: ne do mbështesim përpjeket e dialogut bashkimit Europian Serbi-Kosovë për të zhvilluar marrëdhënie më të ngushta dhe pastaj për të hyrë së bashku në bashkimin Europian. Qëllimi nuk është vetëm njohja e ndërsjellët, por dhe integrimi në bashkimin Europian. Rajoni duhet të jetë në paqe, i plot, si pjesë integrale e bashkimit Europian. Pra politika e jashtme amerikane kërkon Kosovë-Serbi të njohin njëri tjetrin dhe më pas të dyja të hynë në bashkimin Europian me qëllim që të largohet ajo që zoti Lushi e përmendi pak më herët, influenca serb-ruse dhe kineze, por dhe e fuqive të tjera në rajon. Është shumë e qartë dhe shumë e kthjellët qasja politike amerikane. Shumë e qartë është edhe ka dy gjëra. Në radhë para i thot, vetë procesi njohjes, që nuk është domosdoshmërisht për çdo shtet njohja nga shtetet e tjera si elementi kryesor, kjo ka çështje alternative, ne kemi përmendur edhe bashk në disa emisione të tjera, ka shtete të tjera të fuqishme si Tajvani që përmendi, ose Izraeli që në fillimet e tyre kanë patur një numër shumë të madh shtetesh që nuk i kanë pranuar në bazë të vlerësimit politikave tyre ose të veprimeve nacionaliste në rajon e tjera. Tani, ajo që thuhet është që ky proces duhet jetë një proces integrues. Do me thënë, të zgjidhet bashkëpunimi brenda bashkimit Europian dhe të zhduken influencat, si thatë ju, të vendeve tjera, sepse
Faktikisht, Serbia është me një këmbë, duke bashkëpunuar me Rusinë, është antare e bashkimit euro-aziatik, ka ide ose futi si vëzhgus vetë Rusinë në atë të ashtu quajtur në lëvizjen e të paangazhuarve, një lëvizje vjetër e Titos që i kundërshtonte gjatë luftës ftohtë dy superfuqitë kryesore të tjera, do me thënë, vazhdon me një politik të saj tradicionale në funksion të marjes sa më shumë të krediteve si nga perëndimi ashtu nga vendet e tjera. Në këtë kuptim, amerikanët janë shumë të qartë. Unë mendoj që nevoja e Amerikës, pavarësisht se duke e konsideruar Bashkimin Evropian si partnerin e tyre kryesor në shekullin e 21, në të gjitha sfidat që vjen sidomos nga kompeticioni me Kinën, atyre, vetë Ballkani është një pjesë europiane, si e tillë prezidenti Biden e ka cilësuar shumë qartë që Ballkani është pjesë e vendimarrjes së Bashkimit Evropian, ata do të jenë të caktuar, por prezenca amerikane do të jetë për të shpejtuar të gjitha ato disnivele që do të duken ose influenca të jashme, sidomos influenca e Rusisë. Problemi kryesor sot në këto bisedime është influenca e nacionalizmit sërb, i cili kërkon të përdori nacionalizmin rus, më falë, ndaj nacionalizmit sërb, për të përdorur për qëllimet e zgjidhjes konflikteve të ngrira në gjithë hapësirat e ish bashkimet sovjetik. Zoti Lushi, doja të vazhdoja me ju. Pas takimit që zhvilluan sekretari shtetit Blinken dhe përgjesi i bashkimit Evropian për politikën e jashtme Joseph Borrell, dolën me një deklarat për shtyp për të gjithë rajonin. Por unë doja të ndaja me ju fjalin e parë që ndoshta është pikërisht në vazhdim që të asaj që ka tha ambasadori. Rajoni i Ballkanit perëndimor i përket bashkimit Europian. Dhe më pas, deklarata mbështet qëndrimin ndaj Bosnjës që kërkon institucionalizimin dhe vazhdimin e funksionimit të institucioneve në Kosovë të gjendet zgjidhja në dialogun Kosovë-Serbi dhe sigurisht i bëhet thirrje malit të zi të mbledhi mendjen partive pro-serbe që të mos shkojnë pro-ruse me qëllim që mos shkojnë larg. Pra, ju e shikoni në të njëjtën linjë si ambasadori Nesho e curisë së politikës jashtë në Amerikane në këtë pjesë të Ballkanit, e duam pjesë të bashkimit Europian dhe ne të kemi influencën ton konstruktive atje. Në aspektin strategik, politika amerikane është koherente. Ka ndryshime të aty këto, si për shembull nuk përkuptohen disa nga veprimet e ish administratës Trump, për arsye se Amerika përdor qasje të reja kur një metodë nuk funksionon. Mirë po, strumbullari, skeleti i diplomacisë dhe i politikës amerikane kam vetur e njëjtë. Kjo të dëshmon edhe pranimi i veprimeve të prezidentit Trump nga prezidenti Biden. Exact. Do të thotë, ende ekziston ai plani për... Marrëveshja e Washingtonit. Marrëveshja e Washingtonit po si po, por deri me tash këto vitet e fundit, unë do të thoja që është përdorur një politike e karrotës ndaj Serbisë, ndërsa e Shkopit ndaj Kosovës. Për shembull, gjykata speciale ka rrjedhur nga administrata Biden, ku është goditur Kosova direkt, për arsye se Kosova ka qenë edhe UÇK-ja kanë qenë aliate të NATO-s së Amerikës, dhe Kosova e ka pranuar këtë. Tash Kosova është vendosur në presionin për formimin e të ashtu quajturit asociacion që është një etnik dhe racist vetvetiu në esencë. Unë mund të ndaj një informacion që bestoj se shumica nga ju ndoshta dhe dini, por ne komuniteti shqiptar amerikan, Liga Qytetare Joseph Djogardit ka pasur një takim me kryetarin në senat për punët e jashtme, senatorin e New Jersey Bob Menendez, dhe ai hapur, on the record, e ka thënë që Kosova nuk duhet të pranoj asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kjo për faktin se Kosova vazhdimisht po gënjehet. Po pranon pakun aktisorit, pastaj po kërkohet aktisori plus, pastaj po kërkohet diçka përtej aktisorit plus, dhe ne duhet jemi shumë kujdesshëm këtë drejtim, edhe administrata e prezidentit Biden, për arsye se Serbia gjithmonë kërkon diçka, merr mandej kërkon më shumë. Unë mendoj se ne do t'i shohim disa veprime. Kjo sjellje ambasadorëve në rajon po shihet si veprim i duhur, mandej po ashtu
ndim sekretari Escobar është një njohës i jashtëzakonshëm i rajonit, ka punuar me Beograd, Sarajev, Podgoricë, dhe më duket edhe dikun tjetër në rajon. Mirë, po unë uroj edhe shpresoj se presidenti Biden vitin e ardhshëm do ta caktoj një përfaqësues special nivelit presidencial. Pra siç e kishte presidenti Trump ambasadorin Grenell, pak a shumë? Ambasadori Grenell ka qenë një lloj sui generis përfaqësuesi i administratës. Trump është munduar që ta bëjë një hapje ekonomike në rajon. Mirë, po si thashë një herë, kjo taktika e karrotës ndaj Serbisë nuk ka dhënë rezultatet që duhet. Edhe tash ka ardhur koha që për shembull qeveria e re dhe presidenti i re i Kosovës ende nuk janë pranuar në Washington, ende nuk janë pranuar në nivelet e mjaftueshme të shtetit amerikan. Dhe unë shpresoj që presidenti Biden i është dhënë një dekorat për djalin e tij dhe ai nuk ka zgjetur ku 15 minuta që të pranonte për shembull presidentin e Kosovës si sinjal për Beogradin se megjithatë koha që ju do të merrni karrota ndërsa Kosova vetëm Shkopin do të kalojë. Kam përshtypjen zoti Lushi që vetë prania e ambasadorit Hill është edhe karrot por më shumë është Shkop. Po ambasadori më sipas nuk i ka ingerencat e njerëzve të nivele më të larta diplomatike, sigurisht që do të luajë një rol të rëndësishëm, por nuk duhet ta ambicmojmë zgjedhjen e ambasadorit Hill në Beograd si diçka që do të shkaktojë ndonjë mrekulli. Edhe një herë po them, unë shpresoj dhe duhet të shtyjmë administratën amerikane që të caktojë një përfaqësues special, për arsye se kjo do të shtonte presionin edhe në Bashkimin Evropian. Një ndër arsyet që kemi probleme në rajon është një lloj apatie e Bashkimit Evropian. Po. Pikë pari në mos trysnin ndaj antarëve të vetë. I kemi 5 antarë të Bashkimit Evropian, cilët nuk e njohin Kosovën. Pavarësinë. Po të kishte jo do të ishim në një situatë krejt tjetër. Dhe krejt në fund, dua të them se Kosova, si pas meje, nuk duhet të pranoj asociacionin nëse nuk bëhet njohja e saj si shtetë së pari. Pas taj mund bisedohet për aranjmentet të caktuara si mund të bëhen, mirë po do të jetë shumë rëndësi si do të jetë sovraniteti i atij shteti, për arsye se në aspektin territorial Kosova nuk gëzon preket, Serbia e din atë mirë, është territori i cili është nën kontrollin amerikan, dhe as Serbia as Rusia nuk gëzojnë, mendojnë ta prekin, por çështja e njerëzve që jetojnë aty është çështja e jetës përditshme, është çështja e ardhmërisë së fëmijëve tyre, dhe për këtë arsye mendoj se ka ardhur koha që pranohet vetëm një sjellje, jo ja Kosovës së shtetit, bërja e saj subjekti drejtë ndërkombëtar. Po, Idro, doja që të ndaja me ty dhe për të vazhduar këtë bisedë me të ftuarit në studio një deklaratë e presidentit Vučić, i cili shprehet: banorët e qytetarët e Serbisë janë racional. Ata dëshirojnë që të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, por qytetarët serb nuk duan që të prishin raportet me Rusinë dhe Kinën dhe kjo është provuar një e drejtë. Dhe kam përshtypjen ai e kishte për edhe për çështjen e pandemisë, për ndihmën që mori nga dhe për investimet që kanë bërë këto dy vende atje. Mos me këtë presion në rritje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, mos po afrohet momenti kur presidentit Vučić, ndoshta pas konfirmimit në zgjedhje, do t'i duhet të bëj zgjedhjen e jetës së tij, do ta çojë Serbin drejt Bashkimit Evropian nën edhe në me bashkëpunimin amerikan më fort, apo do vazhdoj të orientohet drejt dy fuqive të tjera jo perëndimore. Presidenti Vučić në vazhdimsi, sidomos pas të themi pas asaj marrëveshjes në Washington që ishte në atë kohë, por edhe ndryshimeve të rregullave të Bashkimit Evropian për integrim të shteteve dhe një farforme largimin e Ballkanit nga një integrim më i shpejt drejt Bashkimit Evropian, nuk e ka fshehur asnjëherë që bashkëpunimi i tij me Rusinë dhe Kinën është mjaft i rëndësishëm, madje pikërisht Bashkimi Evropian aludoi tek Serbia pak a shumë në atë deklaratën përfundimtare në samitin e Brdos në Kranj, në Sloveni, kur edhe kërkoi që më shumë të përmenden investimet e Bashkimit Evropian për shkak se si shuma janë shumë të mëdha në krahasim me vendet e tjera si Kina dhe Rusia, dhe këtu e pati pak
them dhe për Serbinë, për shkak se gjatë pandemisë kishte një mbështetje të madhe nga Serbia, mori e para vaksinat dhe madje një shëtitje ambasadorit rus në zonën kufitare të Kosovës, kur forcat serbe ishin në gjendje gatishmëri të lartë. E tregon që Vučić që ka të rëndësishme këtë gjë dhe është kritikuar gjithmonë këtu në Serbi, thonë që Vučić tenton të ullet në dy karrige njëkohësisht dhe kjo është politika e tij, por gjithmonë edhe për krizën e gazit, pra ka premtuar që fillimisht do të flasë me presidentin Putin dhe e ka si një lloj rezerve gjithmonë pjesën kur flet për bashkëpunimin më shumë lindor se sa perëndimor dhe madje Vučić është munduar që të ketë edhe një ndikim së fundmi mjaft të madh tek disa vende afrikane, para kësaj duke themeluar një agjenci për ndihmë që quhet Aid Serbia, duke dhuruar vaksina të ndryshme që prodhon në Serbi kundër Covidit dhe po ashtu ftoi shumë mbështetës dhe delegacione ku ishte qytetërisht edhe Rusia te 60 vjetori i aleancës të pa angazhuarve, duke u munduar që ta kthej atë neutralitetin, por edhe ti krijoi edhe Rusisë njëkohësisht një farmundësie që tek disa shtete të ketë një komunikim, pavarësisht se Rusia s'ka qenë kur pjesë e kësaj organizate. Idro, doja, duke qenë se gradualisht po afrohemi në fund të kësaj bisede vërtet të jetë interesante, unë doja që të merja opinionin e të gjithë panelit për atë që ka krijuar shqetësim në të gjithë rajonin, por edhe në Europë. Bëhet fjalë për tezën e Aleksandër Vulin, ministrit të mbrojtjes të Republikës të Brendshme, fal, të Republikës së Serbisë, i cili ka hedhur tezën e botës serbe. Dhe ai shprehet: "Bota serbe zgjidh çështjen kombëtare të Serbisë, ndërpret zgjerimin e Shqipërisë së Madhe, garanton serbët se s'do të ketë më genocid kundër tyre dhe kanë parasysh besoj ndërhyrjen e NATO-s në Kosovë, e mbi gjithçka, gjithnjë sipas tij, siguron paqen afatgjatë në Ballkan." Ndaj kësaj deklarate ka reaguar presidenti i Malit të Zi, ka reaguar presidenti i Kroacisë, kanë reaguar indirekt dhe shumë liderë të tjerë. Kjo ju e shikoni si një përpjekje e re për të fituar zgjedhjet e radhës nga ana e presidentit Vučić dhe grupit të tij, apo e shihni si mjet presioni ndaj Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian? Natyrisht ka nga të dyjat këto, kjo shërben në zgjedhje mjaft mirë për presidentin Vučić dhe koalicionin e tij, por edhe shërben për ta mbajtur në tension situatën në Serbi, për shkak se sa më e tensionuar duket me rajonin dhe ashtu siç paraqitet në Serbi, si sulm ndaj Serbisë çdo gjë që ndodh, atëherë vëmendja zgjat më shumë. Ministri Vulin ka një histori të gjatë të deklarimeve të tilla, ai shërben për të nxitur ato që mendoj se i mendon presidenti Vučić, por nuk mund t'i thot publikisht, ose për të nxitur në një debat rajonal, sidomos me Kroacinë dhe Kosovën, por edhe me Malin e Zi, dhe kjo konsiderohet si rrezikshme në fakt, kjo ideja e botës serbe, por nuk janë të fshehura shumë disa ambicie për shkak se Serbia ta zëm ndaj Bosnjës mban qëndrim që do të respektoj marrëveshjen e Daytonit, por njëkohësisht Milorad Dodik, i cili paraqitet si pavarur, ai e minon çdo gjë në njëjtën kohë dhe ndonjëherë të duket mjaft qesharake kur presidenti Vučić del edhe flet se në të njëjtat tubime ndonjëherë ndodh, pra brenda gjysmore të kemi dy deklarime të tilla, por mendoj që Bashkimi Evropian duhet të ketë shumë më shumë vëmendje ndaj Ballkanit pas konsolidimit të institucioneve në Gjermani dhe pas zgjedhjeve në Francë. Edhe pas zgjedhjeve në Francë. Doja ta vazhdoj. Po, të falenderoj, Idro. Doja ta vazhdoja me ju, ambasador. Duket sikur Serbia në vazhdim të asaj që ju that më herët ende nuk e ka ndarë mendjen, apo po bën sikur nuk e ka ndarë mendjen në cilën an do të shkojë, duke qenë se po afrohet momenti i vendimit të madh. Po, edhe këtë kërkon perëndimi që Serbia sa më shpejt
të fiksoj se kush është perspektiva e saj, aq më mirë është edhe për vetë proceset që do ndodhin në Ballkanin Perëndimor. Do ketë një vendim politik nga Bashkimi Evropian për integrimin me një shpejtësi të këtyre vendeve, sepse në qoftë se nuk ka e njëjta prirje se si do tjetë e ardhmja politike e tyre, as mund ketë edhe një projekt të përbashkët të integrimit të Ballkanit Perëndimor në BE. Unë mendoj një gjë, duhet të them, që është shumë e rëndësishme që këto diskutimet edhe nga politika e Kosovës me Serbinë të avancojnë me guxim përpara. Kjo bën diferencën midis liderëve të ndryshëm. Nuk duhet filloj atje me kërkesat sërbe, dhe çështja e asociacionit ka qenë një nga kërkesat në pikën që është lënë. Do me thënë, çështja e hapjes e diskutimeve si kur është një konflikt i ngrirë me Kosovën, janë tezat ruse sërbe, të cilët thonë ky proces nuk ka përfunduar asnjëherë për Perëndimin, i cili më shumë se 118 vende e ka njohur pavarësinë e Republikës së Kosovës. Dhe gjykata e drejtësisë dhe... Prandaj është në interes me guxim të diskutohet, a i pranojmë neve fuqinë ekzekutive të këtyre asociacioneve, kjo është tjetër gjë, se ne kemi rastin që gjykata kushtetuese e ka prerë atë marrëveshje, ndoshta të papjekur në ato momente që zyrtarët e Kosovës e kanë pranuar në parim, e ka hedhur poshtë, kështu që është një mënyrë e negocimit, po e rëndësishme është që duhet të negociosh atje ku e ke lënë, jo në bazën ku kërkon Vučići dhe sërbët që të negociojnë, sepse kjo është në favor të tyre, që si që tha edhe kolegu, që mos të mbyllin këtë proces. Do të duan të marrë një gjë diçka më shumë në të ardhmen, në qoftë se futesh në ato... Bargaining chip. Bargaining chip. Po, Zoti Berisha, jeni dakord me këtë qasje të ambasadorit Nesho? Po, unë mendoj që edhe marrëveshja që është nënshkruar i palës kosovare, ajo në princip ka pas që përmbajtja e asociacionit të jetë brenda kushtetut të së Kosovës. Do të thotë paraprakisht, ajo ka bët qartë që nuk mund ketë dispozita jashtë kushtetutës dhe pikërisht për atë ajo marrëveshje është dërguar në gjykatën kushtetuese dhe është marrë mendimi për të. Kështu që pala kosovare duhet vazhdoj të respektoj kushtetutën e saj, dërsa organizimi mbrenshëm si pjesë e dialogut, si thash edhe më parë, do duhej dhe duhet jem të kujdeshëm që të ndodhë në kuadrë të një marveshje të përgjithshme dhe jo të sekuencume, sepse ajo vetëm ka dhonë probleme si që ishte dhe rasti fundit në veri. Sa i përket qasjes së përgjithshme të asaj që tha dhe Idros Seferit Vučićit, unë po përkujtoj një deklarat të ish presidentit sërb Tadić ditë më parë, që tha me Miloševićin e kem pas vështirë sepse a i ka pas dy ftyra, ndërsa me Vučićin e kem edhe më vështirë sepse ky ka 16 ftyra. Do të thotë politika e ti jash zakonisht është e paqartë dhe vetëm si duket në qëllimshme në funksion të mandatit të qëllimit të ti. Të qëllimit të ti dhe ajë në këtë mënyrë krijon shtyrjet vazhdushme, sepse ajo që tha ambasadori Nesho me drejt përpjekja për ta paraqitur si konflikt në ngrirë, është interesi Rusisë dhe Rusia nuk ka asnjë interes që çështja e Ballkanit të zgjidhet në procesin e integrimeve. Por, në qoftë se nuk ka proces integrus në Ballkan, historia ka treguar se ka opsione ushtarake. Dhe ajo që evropianët duhet të kenë parasysh dhe e kanë thonë vetë, është që në qoftë se nuk e zgjidhin problemin e Ballkanit, mund të kemë efektin e balkanizimit në vetë Evropë, që do të ishte me pasoja pa parashikushme. Kështu që në këtë kontekst, unë mendoj që ne duhet jem të kujteshëm në dialog, por edhe konstruktiv, sidomos me Shtetet e Bashkuara, sepse qeveria e re ka dhënë shenja të largimit në Shtetet e Bashkuara dhe kjo është e rrezikshme. Okej,
Zoti Lushi, ju e përmendët pak më herët dhe i dhat një këndvështrim më të plot geostrategjik global. Duke qenë se raportet edhe raportet e NATO-s me Rusin janë tejet në moment as pak të mirë, tet diplomatë rus janë dëbuar nga misioni i tyre, nga përfaqësia e tyre në NATO, sepse akuzohen për ushtara, për spionazh, ndërkohë që Rusia e mbylli fare përfaqësinë e saj në NATO. Pra, duket sikur po afron një ndarje apo një sqarim i madh për sa i përket Ballkanit. Ky Ballkan do të jetë dhe duke qenë se Serbia është në epiqendër nën influencën ruse, ju mendoni që ky ekip negociator, ky ekip ambasadorësh dhe shtëpia e bardh dhe departamenti i shtetit e kanë momentin e duhur që këtë situatë t'i japin orientimin e duhur në drejt orientimit perëndimor dhe amerikan? Ekskluziviteti në Ballkan ka dëshmuar që nuk funksionon. Serbet janë populli konkret që kanë provuar ekskluzivitetin duke përjashtuar popujt dhe kombe tjera, duke i sulmuar ato. Do të dëshmuar që nuk punon. Në fakt, Amerika vetëm ka filluar ndalimin e rrezikut nga këto koncepte si janë bota serbe, ribashkimi i serbe në një shtetë e tjera, si është bërë kjo, koncentrimi tash është Macedonia, Veriut është antare NATO-s, Grecia është antare NATO-s, Shqipëria është antare NATO-s, Malizi është antare NATO-s, Kroacia antare NATO-s, Bosnia ka përjashtuar Milorad Dodikun për hershyte faktikisht ende ka lider serbë që janë të çmendur, dhe nuk e kuptojnë se ne kemi fatin se tjetojnë afër njëri tjetër dhe me njëri tjetër në Ballkan, ka një repozicionim edhe të NATO-s, edhe të ushtrisë amerikane në këto vende. Për shembull, Pentagoni dhe Departamenti Mbrojtjes tashme ka filluar negociatat për dhenjen edhe shikjen e armatimit e forcës së sigurisë së Kosovës. Këto procese ishte dhe ministri Mehaj në Shtetet e Bashkuara. Dhe do të kthehet prapë pas 10 ditësh. Luftat sot me nëse shkohet në një konflikt nuk janë konvencionale më, kjo është gabimi kardinal i Serbisë, për arsye se sot ka mjete që lëshohen nga një dron që kushtojnë $20,000 dhe ta shkatrojnë një tank se cili kushton ndoshta $2 milion. Serbia nuk ka tjetër zgjidhje më të mirë edhe për serbët, po them edhe për rajonin se sot ta pranoj që duhet të jetë e barabartë me tjerët. Në këtë drejtim Amerika ka filluar lëvizjet e para, për shembull qendrat kryesore për mjetet motoristike do të jenë në Kosovë, qendrat kryesore të ushtrisë amerikane dhe të NATO-s në të ardhmen, ato për mjetet e helikopterëve dhe aviacionit do të jenë në Shqipëri, dhe ky është sinjali i qartë edhe për Serbinë edhe për Rusinë se nëse shkohet në një konfrontim, Serbia do të jetë 100% humbja. Pse? Do të jetë në rrethim të saj, prej Kroacisë deri në Slovenisë, që do të shkojë edhe nëpër Bosnjë, Maltezi, Shqipëri, territore shqiptare, në Kosovë, në Shqipëri, në Macedoninë e Veriut, në Macedoni, Bulgari, dhe do të mbyllet me harkun pastaj në Rumani dhe Hungari. Kështu që nuk e di kur do të harxhohet durimi amerikan me lojrat e Vučićit. Edhe njëherë po them, le të shpresojmë se presidenti amerikan vitin e ardhshëm do ta caktojë një emisor special. Unë edhe njëherë po them, po shpresoj se do të jetë dikush i kalibrit të Jim O'Brien mbase ose Molly Montgomery, për arsye se këta njerëz do të kenë mundësi që ose tregojnë qartë se Serbia është kundër perëndimit dhe mandej ajo t'i vuajë pasojat, ose ta lirojnë Serbinë nga mentaliteti prej cilit është liruar Gjermania naziste dhe sot Gjermania është një ndër forcat kryesore të integrimit evropian. Zotërinj, unë ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe opinionet që ndatë me shikusit e Euronews Albania në emisionin Eurotalks. Është një temë e cila mund të zgjas edhe për orë të tëra dhe sigurisht interesi mbetet aty. Por kjo ishte hapësira. Unë falenderoj zotin Uk Lushi nga New Yorku, falenderoj zotin Anton Berisha nga Prishtina, falenderoj kolegun tim të respektuar Idros Eferi nga Beogradi, falenderoj dhe ambasadorin Agim Nesho për opinionet që ndatë me shikuesit e Euronews. Ju falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Eurotalks për emisionin e sotëm. Deri në takimin ton të radhës, nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen dhe miru takofshim.